Prandaj ftoj kryeministrin seriozisht, jo për 2022-ën, po për 2025-ën që delta të tregon çysh do me ripozicionu Kosovën, ose me pas një program të ri të iPhone-it. Çka tha kryeministri? Kjo është Nokia. Kjo është Nokia lodh. iPhone. Koha e iPhone-it është. Prandaj ftoj që të debatojmë për këtë temë. Kujdes se Nokia i ka do modele këzotreja, po ashtu zdisa këne për cilë.